Dy ambasadorët, ai i Gjermanisë dhe ajo e Francës, deklaruan sot nga Korça se po punojnë për të bërë të mundur realizimin e konferencës së parë ndërqeveritare Shqipëri-Bashkim Evropian brenda presidencës slovene. Ambasadorja franceze Elisabeth Barsac tha se çështja që i shqetëson më tepër, kryesisht në këtë moment, është që të arrim të organizojmë konferencën e parë ndërqeveritare për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, natyrisht me urimin më të madh që ajo të bëhet gjatë presidencës slovene, pra së shpejti dhe duke pritur gjithashtu edhe përfundimin e zgjedhjeve në Bullgari, ashtu siç i tha dhe kryeministri Holandës, i cili ishte dje në Shqipëri. Ndërsa ambasadori gjerman Peter Zingraf siguroi se të gjithë po punojnë në këtë drejtim. Unë do të nënvizoja ashtu si shta kancelaria kur ishte në vizit këtu. Ne po punojmë të gjithë së bashku me partneritete, në mënyrë që konferenca e parë ndërqeveritare për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut të mund të realizohet brenda presidencës slovene dhe të jeni të sigur që ne të gjithë po punojmë në këtë drejtim. Të gjithë ne e shpresojmë këtë gjë, theksoi ambasadorja franceze. Të pyetur për konfliktin midis Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë, dhe se a mund të ketë Shqipëria e vetme një datë nëse nuk zgjidhet konflikti midis tyre, ambasadorja Barsac tha se çështja që shtrohet për momentin është që përgjatë presidencës slovene të punojmë të kemi një datë.